بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم فلن درويم ذا بتم بريتين ديم ذا فالك الكوين درس صلوات السلامة تونا مات پر زمان تا بی محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم در کویم بی فامیلی نتی فی سنیک بی شوک تی بسنک دن بی تجت عطات سلت باسوین روگن تی دیر ندیت نشکیمت لذر داشر مسلمان فیلمشت یو فلن دروین پر کت فتیس دا پر کت تاکم لذرور دا چه مکنی فتوار تا یم پیس اکتی درسه stafin e therit dhe juve që jeni prezent dhe ju të gjithë që po na ndiqni. Pastaj tema jonë për sot pra është si ta mësojmë Kur'anin, metodat më efikase për mësimin e Kur'anit, çka na brengos neve për ta mësu Kur'anin, vështirësit cilat na përcjellin neve për me mësu Kur'anin, dhe vlera e Kur'anit në veçanti. Para se me fol për metodologjin, formën e mësimit Kur'anit dhe mënyra më efikase se si duhet mësu Kur'anin, ajo që duhet me pas shumë parasysh edhe është kryesore është që duhet t'ja dim vlerën Kur'anit. Edhe kjo duhet të na shtyjë çdo herë. Kjo është motivi jon. Nëse e marrim një shembull nga jeta jon, për shembull dikush don me mësu gjuhën kineze. Dhe gjuha kineze nuk i hyn atin në punë asgjë. As nuk ka me shku në Kinë kur, as nuk ka me bo tregti me Kinë kur, as nuk ka me po kinez kur. Atëherë, pse shtrohet pyetja ai duhet ta mësoj gjuhën kineze. Mirë, po nëse është e kundërta, ai mëson këtë gjuhë sepse i hyn punë, në shit vlerje, në raporte me njerëz e kështu me radhë, atëherë ai e ka domosdoshmërisht urgjente edhe është e arsyeshme metodës që më mësu sa më parë edhe sa më mirë. Edhe mundohet që më gjetë metodat më efikase për më mësu atë gjuhë. Walillahi al-mathalu al-a'la, për Allahun është shembulli edhe më i lartë. Mirë po, Kur'ani ka vlerën më të madhe që ekziston. Çdo dije vjen pas Kur'anit dhe çdo dije ngërthehet prej Kur'anit. Nëse nalemi edhe mendojmë çka duhet me pas parasysh na para se me fillu Kur'anin, me mësu Kur'anin, duhet ta dim se duhet ta përjetojmë Kur'anin fillimisht. Leximin e tij me gjithë qendrën tonë. Duhet ta përjetojmë me shikimin tonë, me gjuhën tonë, gojen dhe buzët, por edhe me vesh tonë duke ndëgjuar, por edhe zemra preket kur lexon Kur'an. Për shembull, Bismillahirrahmanirrahim. عما يتساءلون عن النبأ العظيم تي اذا كلتو قرآن اذا كان دجو اذا كبريتو ما زامر اذا سيريو تكابو قرآن اذا دور تتوا كان بري قرآن اذا كشتون كت فورم دا مثلا بريتو هت قرآن اذا كيو اشت بي بيكا بي كريسورة جو هدو هتا كت براسوش نزانسي i cili mëson Kur'an. Si pikë e dy që është shumë më rëndësi në kohën tonë sidomos, është menaxhimi i rrjeteve sociale. Nëse një i ri apo një i re don me mësu Kur'anin, duhet me menaxhu për mes me thonë me ndërprej krejt rrjetet sociale nëse don me mësu Kur'an, për ndryshe nuk ka mundësi me mësu Kur'anin kur deri në ditën e gjykimit. Sepse
kohën e madhe që po na e merr telefoni, rrjetet sociale në përgjithësi, është aq e madhe saqë nuk krahasohet me mësu Kur'an edhe me pas rrjetet sociale aktive, edhe do të thonë me kushtu kohë të madhe. Për shembull, një iri sot e hyn edhe e përcjell hyna në restoran, po ha bok e qëtë atër në internet, po qëka në interesan jeve që ke hi në restoran, që ke fillu me hangër bok, qëka pastaj përbëj një omre, Allah o ta pranë nuk të omren, po neve nuk në interesan, pastaj dhe më thonë gjdo levizje të mërshme prej kur zgjohet prej gjumit e deri se bjerë me flajt e që besa dhe natën, jena munduhemi mi au për cilë disa njerëzve. E faktikisht, këto nuk na bëjnë dobineve as pak. Edhe as nuk na largojnë të Allahun, na largojnë faktikisht, mirë pas nuk na afrojnë. Edhe fundja fundit, edhe nëse janë disa njerëz që i kanë pushtu rrjetet sociale, le ti pushtojnë në vlla. Neve nuk na intereson. Neve na intereson çka na afron të Allahu më shumë. Çka na afron të Allahu më shumë. E për çata jena mbledh sot që me mësu Kur'anin, çfarë forme, çfarë duhet me bo, e prej seneve kryesore pra është që duhet mi menaxhu këto rrjete sociale, pra nëse ke kalu 10 orë në dite, atëherë me njëherë i abon 2 orë në internet apo rrjete sociale, edhe i ashton një pjesë të madhe të orëve Kur'anit. Se fatkeqësisht jena arë një gjendje shumë të keqe, vëllazër. Me i thonë dikujt që krahaso kohën që e qënë Kur'an edhe kohën që mëson Kur'an edhe kohën që e qënë në rjetet sociale, kohën që e kalon në rjetet sociale është maramense. Se cili mundet me hi qoftar qoft mazderësit në pajisin e vetë elektronike edhe me shikua të të settings, se cili e din për juve edhe e shë sa ku i ka kalu në rrjetet sociale. Facebook, WhatsApp, Snapchat, Instagram, edhe ndryshme që për çdo ditë dalin ato rrjete të reja. Dhe pastaj ta krahasoj me sa ku efikase, intenzive i kalon me Kur'an. Pra, sigurisht që ka me jardë marre, ka me jardë marre se cilit për juve, edhe me krahasu se me dëvërtit jena shumë të mangët në këtë aspekt. Pastaj, si pik tjetër, që është shumë rëndësi, të dim se, do të flasim për rëndësinë e Kur'anit pak më vonë, por Kur'ani i ka 600 faqe, dhe dorën zemër gjatë, është rrugë gjatë. Nuk është diçka që kryhet me një kurs intensiv, edhe mjaftojnë me kaq, por Kur'ani lyp motivim, lyp nxitje, lyp këshilla. Gjatë kohës kur mëson ti Kur'an, sidomos kur je në kohë një fazë pak më i pjekur, ti ke mundësi me qenë i fejuar, i martuar, i punësuar dhe me sfidat ndryshme të jetës. Dhe nëse më ndonë me mësu Kur'anin vet, është pëthuajse e pamundshme. Pra të vynë një hoxh gjithsesi, i cili është, dhe më thonë, i përgatitur mirë për Kur'an, po edhe të vynë shoqëria. Duhet shoqëria shokt të cilët mësojnë bashkë me ty Kur'an. Pra, njëri tjetrin e këshilloni, njëri tjetrin e ndihmoni, njëri tjetrit ja përsëritni surat, ja ngoni ato ajete, ato pjesë cilat keni më thonë, përmeç. Fillimisht, për me mësu Kur'anin, pasi që pedim se Kur'ani është fjale Allahut, fuqi plot, është ai vetmi subhane i cili ka mundësi neve me na mundësu që me mësu Kur'anin. Pra është në dorën e ti dhe bënu të bindur se vetëm Allahu kën e donë
ja mundson Kur'anin me mësu. Ja mundson që këtë Kur'an ta mëson dhe ta fut në gjoksin e ti. Për ndryshe, nuk ka mundësi asë njëherë bënë të bindun se nuk ka qenë që Kur'anin ta mësojnë ata cilët janë inteligent, ata cilët janë të menqur, ata që e kanë memorien ma të zhvillume. Kur nuk ka qenë kështu? Ose ata cilët e kanë zonë e bukur, e kështu me radhë. Për kundra zi, kjo është një met që Allahu kun koj këtë dëj i adhuran. Kështu që fillimisht ju du të me bo, dua sinqeresht. I drejtu është Allahu subhanahu wa ta'ala me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta që ta mundësaj që këtë Kur'an ta fotës në gjoksin tëndë. Ta bësh edhe një kopje në gjoksin tënd. Ta lehtësoj leximin e tij, shqiptimin e tij me gjuhën tënde. Ta mundësoj që të jesh shërbëtor i këtij Kur'ani. E nëse Allahu ta mundson, ai do ta gjejë dhe do ta zgjedhë ty rrugën më të përshtatshme që këtë udhë që pretendon me nis me dërkuar deri në fund. Kemi ajete dhe hadithet shumë ta që flasim për këtë mirë po, po flasim për njërën për tyre, ku pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam thët, Alladhi yaqra'u al-Qur'ana wa huwa mahirun bihi ma safaratil fa huwa ma safaratil kiramil barara والذي يقرأ القرآن ويتتأتى فيه وهو عليه شق فعليه أجران فله أجران شنجون شيبة إبيام مثان عيتلي لذن قرآن أشتو سيشكا زبريتور إكامسو قرآن مير برمانس بري في ليمي الدين فونت عيد دوت يت مهملاجت عيد دوت يت مهملكت كو ka thonë ma seferatil kiramil berara dhe shumë prej djetarve thunë se është për qëllim me meleket. Aje ka marë këtë Kur'an si amanet edhe e bartë këtë Kur'an si amanet edhe e shpërndan të tjertë me amanet, me amanetin më të plot, se me të vërtjet këtë Kur'an është amanet të vlazën. Allahu ja ka shfaq kodrave edhe qijeve edhe tokës, mirë po asnjë nuk e ka pranu, e ka pranu vetëm insani. Na e kena pranu, deshtëm apo nuk deshëm, me momentin që jemi bo musliman, na e kena pranu këtë Kur'an. Ku thëtë Allahu, inna aradna l'amanet ala s-samawati, wal ardi, wal gjibali, fa e bejna e jahmilnëha, wa e shfaqna minha, wa hamelaha l'insan, innahu kana dhalumen gjahula. Më të vërtetë, pra thët, njëri u ka qenë një ignorant. Kure ka pranu këtë amanet, po kure pranon këtë amanet, atëherë duhet me bort me amanet, edhe duhet me shpërnda me amanet. Vardon hadithi edhe thët, a i cili ka vështërsi në leximin e Kur'anit, ka vështërsi në shqiptimin e Kur'anit, sepse na nuk jemi arab fals, në të gjvetë, në mësim për menç. Ai tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do t'i ketë dy shpërblime. Shpërblimin që lexon Kur'an edhe shpërblimin që ka vështërsi gjatë mësimit të Kur'anit. Edhe kur të jemi këtu te vështërsit do të ndalemi pak. Pra, thotë se ka shumë prej vëllezërve të cilët thonë kam vështërsi në mësimin e Kur'anit dhe jam në gjendje të mësoj shumë gjana tjera, qoftë edhe hadithe apo gjuhë të ndryshme, ndërsa mësimin e Kur'anit e kam shumë të vështirë. Ne i themi atij kështu: dija është fjala për dijen, më të mirë është fjala për Kur'anin, po edhe lëmi tjera që lidhen me Kur'anin. Fillimi i saj është i idhët, pra nuk është i ëmbël.
e fundi i saj është i ëmbël. Pra, se cili që kalon në këtë rrugë, duhet ta ketë parasysh, që duhet ta shtrëngoj vetën shumë, duhet ta shtrëngoj gjoksin e ti mes dy krahërorëve, edhe ta ketë parasysh se para vetit e ka vështërsi, i ka vështërsi prej matë ndryshmeve. Ka me pasë vështërsi me lexu, ka me pasë vështërsi me shqiptu Kur'anin mirë, ka me pasë vështërsi me mësu për mensh, ka me pasë vështërsi me përsërit, ka me pasë vështërsi me përforcue, me bo i të kanë Kur'anin, ka me pasë vështërsi në tarmën kuptimin e Kur'anit si me këthy në gjuhën tonë e me kuptu mirë, ka me pasë vështërsi si me praktiku pas e Kur'anin, po ka me pasë vështërsi edhe me shku në gjami, mu taku me hoxhen, me shok të ti e kështu me rafë. Mirë po, këtu vështërsi krejt, që ka thonë pejgamberi e sëram, gjenneti është i rrethekuar me vështërsi. Pra, me vështërsi dhe me thera, edhe me sprova, e me sfida, se shumë prej djemve sot thonë, është bo fitne, është bo sprovë, është shumë problematike sot, është bo jeta dinamike, e kështu me radhë. Mirë po, nëse dënë me shku në gjennet, duhet me mësu Kur'anin, duhet me marrë me këtë dije. E nëse Allahu ta lehtësën dijen, ta ka lehtësu gjennetin, sepse dija edhe gjenneti është si kurse një litar, ku njënën anë është gjenneti e njënën anë tjetër është personi që mësën Kur'an. Këto e mundemi ta ilustrojmë më mirë me hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që shumë prej juve dini, që ka thonë: "Men seleke tarikan yaltamisu fihi ilman, sahala Allahu lahu tarikan ila al-janna." Ai i cili e merr një rrugë, e merr rrugën për me shku në xhennet. Jo, e merr rrugën për ilm, për dituri. Atëherë Allahu ia lehtëson atij rrugën për me shku në xhennet. Pra, nëse dojna me shku në gjennet, duhet me mësu dijen, duhet me mësu Kur'anin, duhet me umar me këto mësime që janë marë dijetarët tanë. Pastaj, çështja tjetër që ka të bëjë me vështërsit është ashtu si që e përmena dhe sheshën kitje të tjerë, kime pas vështërsi ditën e parë kur të fillosh me mësu Kur'an, kime pas vështërsi ditën e dytë, javën e parë, javën e dytë, muajin e parë, muajin e dytë. E Allahu alem ka mundësi që me shku deri në vit me pas vështërsi me mësu Kur'an. Mirë, po pastaj me lejen e Allahut xhaleshanhu kanë me të lehtësu ty dyrt e dijes, e dyrt e Kur'anit, sa që kemi pas shumë të lehtë. Edhe kjo, do më thonë, nuk lyp kohë shumë të gjatë, nëse jemi njerëz të vardhushëm, durimtar, i marim shkaqet, edhe jemi çdoherë në lidhje me hoxhën dhe me shokët të cilët e mësojnë Kur'anin, atëherë kjo ka mundësi mi marë, se prej pikave është sa kohë na merë Kur'ani, mësimi Kur'anit, ka mundësi me i marë 2 vjetë, po dhe 3 vjetë. Po për ata thamë, 600 faqe e në pytje. 600 faqe, nëse mësën ka një faqe në dite, 600 dit. Nëse mësën, ti thu, një faqe shumë për mu, mirë është shumë për ty, për bohën 1200 dit. Kështu që matematika shumë e thjeshtë. Dhe duhet, mundohër që ti mersh hapat e duhur. Fillimisht, për me mësu Kur'anin, për mensh, është fjala, hevzi, e lyp që me ditë leximin mirë, me lexu mirë, me lexu rrjedhshëm, me lexu pa gabime, sidomos mos me pas gabime të mëdha, që në gjuhën arabe thonë lahnul jali dhe lahnul khafi. Ato lahnul jali janë gabime të mëdha, të cilat nuk lëshohen, të cilat i mëson lexuesi Kur'anit kur të fillon mësimin. Ato janë zgjatime, sukone, tenuine, teshtite, e kështu me radhë. Nëse gabon në to, apo jandron vendet shkronjave, vend kef, lezon kaf,
vend shkurna ve të leta i lezëntrana e kështu më radhë, atëherë ke bo gabime cilat janë të mëdhaje që nuk bën mi bo. E këto duhet mi eliminu fillimisht, pastaj me mendu me fillu hefzin e Kur'anit. Pasi të mësojsh leximin, edhe ke bo hatme, duhet me bo hatme shumë vlazni, duhet me lexu Kur'an shumë. Vitin e parë për që ata është sfidë që me lexu shumë Kur'an, edhe me ndëgju shumë Kur'an. Se nëse mësohet veshi me ndëgju Kur'an shumë, edhe ke lexu ti vetë shumë, është mësu gjuha me lexu Kur'an shumë, atëherë edhe kur të fillojsh mësimin e Kur'anit, ke me pas të lehtë shumë. Ndërsa nëse leximi nuk e kin rregull, tejvidi nuk e kin rregull, nuk e ndëgju Kur'an, thuaj se kur. Hatmës ke bo asnjëherë, edhe fillon me mësu hefzin për mensh, ka njerëz që fillojnë kështu. Na me fëmijët që i kemi grupe të fëmijëve, fillojmë kështu. Mirë po, është e vështirë me ata me mësu leximin si duhet. Mirë fillt, është e vështirë me ata me mësu tejvidin. Rregullat nuk kanë mundësi shumë i majtë men, edhe ne fillojmë me ata me mësu me telqin, dhe më thonë, duke ja përsërit ati, Bismillahirrahmanirrahim, edhe ata përsëritin, Bismillahirrahmanirrahim, amma yatasailun, edhe ata përsëritin, amma yatasailun, e kështu me radhë. Pra, forma për të rritur dallon me ata të cilët janë të vegjël, sepse të vegjëlit ka mundësi jo 3 vjet, po 5 vjet e deri 10 vjet me shku me mësu Kur'anin. Sidomos nëse janë, domethënë, pa për kujdesje të prindërve, të cilët nuk ju ndihmojnë prind, atëherë vetëm kur të vjen xhami, vetëm kur të vjen në kurs Kur'anit është e vështirë me mësu. I mëson 2-3 ajete, 5 ajete. Por edhe këto mos të harrojmë. Thamë se rruga është shumë e gjatë. Dhe nëse e marrim e krahasojmë pak rrugën e mësimit Kur'anit me rrugën Prishtinë-Tiranë, po dojna me shku në Tiranë. Edhe dikush niset me bicikletë, dikush niset me motocikletë, dikush niset me veturë normale, dikush niset me veturë sportive. Nëse i marrin kushtet, kushtet normale, shkoqet dhe gjithë kanë me mri, po dikush mrin ma vonë, dikush mrin ma herët, dikush mrin shumë ma herët. Por fundi ka me qenë që gjithë kanë me mrin finale, nëse jemi sabërli. Pra, edhe ata të cilët mësojnë ma pak, por janë të vazhdushëm për çdo ditë, atëherë edhe ata kanë me mri, kanë me kry hefzin. Një ditë prej ditëve ka me ardhë, koha kur ka fillu prej Elif Lam Mim dhe Elif El Kitabu Lera i Befi, në fund ka ardhë, kule udhu bi Rabbin Nas, Melikin Nas, Ilahin Nas, minë el gjinët i vën Nas. Pra e kryn, mirë po duhet me kanë durimtar, duhet me kanë shumë durimtar. Flasim pak për Kur'anin, për rëndësinë e Kur'anit. Është me keqardhje me bisedu me djemtëri se për çfarë jena të buna këto. Mësimi Kur'anit po, metodologjia Kur'anit po, mirë po, dikojt, jo të gjithë. Duhet mi abat qartë se Kur'anin do të me mësu. Duhet me bindë ata që duhet me mësu Kur'anin. A ka nevoj që me ardhë ndë një hoqë me na bindë neve që të Kur'anin duhet me mësua? Në hale nuk e kena kalu klasën e para? Lazni, na nuk do të flasim shumë për mi motivu ata cilët nuk dojnë me mësu Kur'anin. Na ju të regu me dhe me herët që kjo është një metë prej Allahut dhe i a jep kujtë të dojë. Kënd të zgjedhë Allahu, do të bëj hafiz, do të bëj prej dashurve ti. Mirë po do të flasim disa pika për Kur'anin, vlerën e Kur'anit, lexuesin e Kur'anit, çfarë shpërblimi ka përgatitur Allahu xhaleshanu për ta. Edhe për këtë mas miri e paraqet dhe flet Sheikh Imam Shatibi, i cili e ka bo një libër i cili mësohet për mençë në tokat arabe
në shkollat e Kur'anit, sidomos ku mësohen kiraetet, mësohet edhe kjo libër, edhe ato mësohet përmendsh. Ka mbi 1100 vargje, mirë po njerëzit e mësojnë përmendsh sikur se surën Fatiha. E për disa njerëz është e vështirë edhe me lexu. Pra nëse e morim na në duart tona është e vështirë edhe me lexu. E kur ka mundësi këta me mësu, e shumë libra tjera që mësohen në shumë shkolla tjera ku njerëz, ka për njerëzve cilët e mësojnë kutubusitte, 6 librat, Sahihën e Buhariut, e të Muslimit, e Abu Davudit, e Tirmidhiut, e Ibn Majës, e Nesaiut, e Musnedin, e Imam Ahmedit, ka njerëz që mësojnë për menshë, vlazni, ka njerëz që mësojnë tefsirin e Kurtubiut që aje ka shkru me fjallë tina, ma shumë se 20 vëllime për menshë, e na nuk jena në gjendje me mësu Kur'anin. Imam Shatibiu po thot në një prej vargjeve në fillim duke i motivu ata të cilët mirën me Kur'an dhe me kirajete po thot wa inna kitab Allahi awthaqu shafi'in wa aghna ghanahi wahiba mutafaddila wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fi tajammula wa haythu al-fata yartau fi dhulumatihi min al-qabr yalqahu sanan mutahallila هنالك يهنيه مقيلا وروضة ومن أجله في ذرع في ذروة العز يجتلى يناشد في إهضائه لحبيبه واجدر به سؤلا إليه موصلا فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلا فما ظنكم بالنجل عند جزائه أولئك أهل الله وصفوة الملأ أولو البر والإحسان والصبر والتقى خلاهم بها جاء القرآن مفصلا عليك بها ما عشت فيها منافسا وبيع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا شكرت مشت دوتي سبيغويم وتم دي nga kurtimet e këtyne vargjeve që thët imam Shatibi wa inna kitab Allahi awthaqu shafi'in më të vërtet libri Allahut Kur'ani është shefatgjiu më i sigurt ku bën shefat ditën e gjykimit edhe për mës me ufut në dënim fare lexuesi Kur'anit wa aghna ghana'in wa hiba mutafaddila edhe është pasuria më e madhe që nuk krahasohet me asnjë pasuri tjetër edhe shpërblimi më i madh që arrihet me edhe nuk arrihet me asnjë shpërblim tjetër. Wa khayru jalisin la yumalu hadithuhu wa tardaduhu yasdadu fihi tajammula. Dhe është shoqërusi më i mirë i mundshëm. Kur'ani është shoqërusi më i mirë i mundshëm që asnjëherë nuk lodhesh prej tij. Dhe të shqiptuarit, të përsëriturit e Kur'anit, sa më shumë që përsëritet, aq më shumë i shtohet bukuria. Wa haythu al-fata yartau fi dhulumatihi min al-qabr yanqahu sanan mutahallila. Kur një djalosh friksohet ditën e varrit prej errësirës së varrit. Fikzohet se të ta ka plaj dënimi. Atëherë, Kur'ani do të bëhet shfaqje për ta dhe ai do ta mbroj. Hunalike yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi dhirwati al-'izzi yujtala. Atë ditë dhe ditën e gjykimit është fjala do t'i thuhet ati na mirë se vjen dhe do të këndohet për ta junashi do fi irdaihi li habibihi wa ajdir bihi su'lan ilaihi muwassala do t'i këndohet ati dhe do t'i thuhet ati mirë se vjen dhe lyp çfarë të don fa ya ayyuha al-qari bihi mutamassikan pastaj vazhdon me lexu me tregu për lexuesin e Kur'anit dhe thot o ti lexuesi Kur'an
të jesh afër ti çdo herë në çdo gjendje, në çdo gjendje të jesh afër Kur'anit. Hanian mari'an walidaka alayhima malabis anwar min at-taj wal-hula. Tlumta ta tlumt. Tlumta ta prend, tlumta ta. Çfarë shpërblimi i pret ata ditën e gjykimit, po thotë në xhennet. Kur do të vishën me rrobat me ndafshit dhe me kurore. Allahu na mëson. Dhe me kurore, të cilat që shka harë në hadith do të shëndërisin më shumë se sa qielli, më shumë se sa dielli dhe hëna prej shtëpive në këtë botë. Hanian mari'an walidaka alayhima malabis anwarin min at-taj wal-hula fama dhannukum bin najli an tajaza'ihi ulaika ahlullah wa safa. Ata pëthot do të shpërblihen pra prendë dhe tyre, po qëfar me ndoni për ato cilin vet e kam su Kur'anin, për shpërblimin e lexuesit Kur'anit, të hafizit, të ati cilit e ka bërt me amanet, e ka bërt në gjoksin e ti. Pëthot qëfar me ndoni do të jetë shpërblimi ti. Pra mendoni dhe paramendoni çfarë do që paramendoni është e pakët, sepse Allahu e ka zgjedhur që ata të jenë për njerëzve të dashurve të Allahut. Fama dhannukum bin najli an jazaihi an tajzaihi ulaika ahlullahi wa safwatul mala. Ka thonë ata janë njerëz të Allahut, të dashur të Allahut, që shkarë në hadith ku ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të ketë njerëz për njerëzve të afër të Allahut, ehline, minën nës. Kile, men hum ja Rasul Allah. Ka thonë sahabit, kush janë ata ja Rasul Allah? O i dërguri Allahut, ka thonë, hum ehlullahi wa khasatu. Janë ata të zgjedhurit të Allahut, të dashurit të Allahut dhe të veçandit të ti. Dhe krejt të vargje janë me argument të vlezër dashur. Pastaj thot wa safwatul mala, dhe njerëzit më të dashur të zgjedhur për këtë umetit. Ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha jaa al qur'an munfasila. Pastaj po vazhdon me tregu se çfarë cilësi duhet me pas lexuesi i Kur'anit, ai cili pajiset me këtë Kur'an. Po thot ata janë njerëz të mirë, ata janë njerëz pamirës, dhe janë sabërli, dhe janë njerëz të devotshëm. Hulahum biha jaa al-Qur'anu mufassila. Përmes këtyre njerëzve ka ardhur Kur'ani dhe i ka sqaruar rregullat e Kur'anit, apo edhe gjitha ahkamet që janë në Kur'an. Dhe ka ardhur përmes tyre me zinxhir të pashkputur deri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. عليك بها ما عشت فيها منافسا وبها نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. Pëthot atëher meri këto këshila, dhe këto këshila letë për cilin ty për deri sa je gjall, edhe shite dynion për ta fitu, për ta bli ahiretin. وبها نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. جس الله بالخيرات عنا أئمة lëna në kalul Kur'ana, adben, vëselsele. Allahu ish përblef me të mira, pëthat, ata të cilet e kanë bard, e kanë pru këtë Kur'an, e kanë marë me amanet, prej Muhammedi sallallahu aleyhi wasallem, e
i dërguari jon e ka marrë prej Allahut, e pastaj atë e ka marrë prej përmes Xhibrilit, e pastaj të sahabit, e pastaj të tabiinit, e të tabi tabiinit, e dietar deri sa, do më thonë, Kurani ka vazhdu edhe vazhdan të ruhet në gjoksat e muslimanve ashtu siç ruhet në libra. Ju e dini fort mirë se Allahu xhaleshan në surën Hijr thot: "Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun." Ne me të vërtet e kemi zbritur këtë Kur'anin, këtë përkujtues. Dhe me të vërtet na do ta ruajmë atë. Pra Allahu ka garantuar që do ta ruaj këtë Kur'an. Por a do të jemi na ata të cilët bëhemi sebeb shkaktar që ta ruajmë këtë Kur'an? Dhe mos harroni edhe një sen në lidhje me këtë ajet. Disa dietar kanë thënë, kur Allahu xhelleshanuhu e ruan Kur'anin përmes gjoksit të atij personi, a nuk do ta ruajë edhe atë person? Pra gjithsesi do ta ruajë edhe ata. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot Ibn Abbasit: "Ihfazil ya gulam, ihfazillaha yahfazuk. Ihfazillaha tajidhu tujahak." Në hadithin që keni dëgjuar, thot: "O djalosh, ruaje Allahun, Allahu të ruan ty. Ruaje Allahun, do ta kesh atë çdo herë në përkujdesin tënd." Pra çush kanë thënë dietarët, na nuk kemi mundësi me rujt Allahun, por kur kemi mundësi me i rujt, me mësu Kur'anin, me mësu hadithin, me mësu ato cilat janë në Kur'an dhe ahkamet edhe çka ka të bëjë me Kur'anin, edhe me urujt prej haramit, me urujt prej zjarrit xhehenemit. Pastaj do të flasim pak për metodologjinë dhe çka është më efikase, pasi që folëm për Kur'anin. Metoda i tjenë ndryshme, që shkenin dhe gjuha dhe vetë. Mirë po, prej atyre që kemë patë arsyshme me ja u shfaq ju vesat, edhe kena mësu vetë një kohë me këtë metodë, se edhe ne si shqiptari kemi provut gjitha metodat, edhe është prej ma të përstashme edhe të mesatare metoda Sheikh Abdul Muhsin el-Qasim, imami i tanishëm i Medinës, një prej imamëve edhe përgjegjës për halakatet e Kur'anit, është metoda që me marë fillimisht me lexu një faqe. Nëse e marim faqen, për shembull surën Nebe, amme jetë se elun faqen e parë me mësusat, atëherë e marim me lexojmë 20 herat faqe. Pastaj e lexojmë ajetin e parë 20 herë, ajetin e dytë 20 herë, e mësojna përmesh gjatë kësaj kore, duke e thonë 20 herë e mësojnë përmesh, edhe e thua ajetin e parë përmesh, edhe e lidh me dytin përmesh. Tani vazhdojnë e mësojnë ajetin e tretë, e thua 20 herë, edhe e thua përmesh, vazhdojnë me ajetin e parë, dytin, tretin, i lidh, derin gjysë të faqës shkon kështo. Pastaj, gjysën e të parë të faqës, e përsërit 20 herë. Edhe e ke mësu mirë, pa Kur'an, i ngjenje me përsërit, me thonë përmensh, tani vazhdojnë me pjesën e dytë, edhe njëjtë, dhe me thonë, nëse thojna pej amme jetë se elun, dhe i se derit e ajeti, i në jo me lëfasri kene mi kate, për shambull, pastaj vazhdojnë me ajetin tjetër, jo me ju më fekhofisuri, e përsëritëm 20 herë, ajetin tjetër 20 herë, dhe i në fund faqës, pastaj i përsëritëm pjesën e dytë të faqës 20 herë, edhe e përsëritëm tërë faqën komplet 20 herë, tërë faqën e përsëritëm 20 herë. Kjo është paradite. Kjo është paradite. Pra, se cili e din kohën kur zgjohet, kur është ma e përstashme për ta. Dikush mësën para sabahit, dikush mësën mas sabahit, dikush mësën paraditën, paraderike, e kështu më radhë. Por, më rëndësi paradite është kjo plan programi. Pastaj mas dite, duhet mi përsërit atë faqe që ke mësu para dite për mësë me harru. Edhe përsërit atë faqe prafërsisht edhe 20 herë mas dite. Për mësë me thonë 50 e për mësë me thonë 100. Për ndryshe, gjatë ditës, gjdo musliman,
Paja kushtu, 2 orë në ditë me mësu Kur'an, nuk ka mundësi me mësu Kur'an. Pra i vynë 1 orë para ditë me mësu qatë faqe, normal, nëse e ka leximin në regull, edhe e lexon shpejt, edhe i vynë edhe 1 orë mas ditë vetëm me përsërit atë faqe. Pastaj, kur t'i shtuën faqe tjera, i përsërit edhe faqe tjera. Nga një herë, në zonësi, lexuesi Kur'anit, ai cili është fillestar, sidomos që nuk e din fort rëndësinë, thotë, me pas mundësi veç me imsu një herë, mi kalu, e tani ju kësha këty për mas i kësha përsërit. E në këtë rrugë kena kalu krejt, edhe dhe më thonë, kjo është gabimi më i madhë që ka mundësi mu po, sepse ti fillon veç me mësu, edhe imsën një faqe, imsën dy faqe, ka njerë që mërana ditës, imsën derin 5 faqe, e nështë edhe ma shumë, si dhe mos arabt. Mirë po, pastaj nëse si ke përsërit, atëherë kejti ke harru edhe keme fillu edhe njëherë mimsu edhe njëherë për fillim të përmensh, edhe duken vetëm që ke kalu në për tonë, ndërsa që i din përmensh, din që nuk i din. Kështu që nasi musliman, që shna thejke edhe një shekha tje, Ahmed e Shenkriti thejke se, duhet me mësu Kur'anin për mës me harru, jo me mësu Kur'anin për me harru. E të shumë shekh, e qysh, që kjo për mës me harru pedina, se kete mësujna për mës me harru, po për me mësu Kur'anin, për me harru, kër kështu ke mësën ashtu, ja theke, shumë për njerëzve sët, e mësujnë Kur'anin me harru, qysh, e merë Kur'anin edhe shtin këto në qep, edhe e mësën, aj, gjitha herë sahert ke nevoje qil Kur'anin e këshur, për shumë janë i surës bekare me përsërit, me mësën për mensh, masi që ta ketë mësu, aj, do të me të e këshur Kur'anin, hajtë edhe faqen tjetër, edhe faqen tjetër, edhe qështu komplet Kur'anin. Po kjo është e mësume për me harru. Dërsa ai cili donë me mësu për mës me harru, ai duhet me konë në gjendi me thonë namaz, duhet me konë në gjendi me thonë para më hoqës vetë për mensh, duhet me konë në gjendi me thonë para gjematit, duhet me konë në gjendi me thonë para 500 vete, duhet me konë në gjendi me thonë gara, duhet me konë në gjendi në gjdo ku dhe me thonë mi thonë atë faqe. Po dojnë nga për shambullës, surën Bakara me përsëritësat, ulesh pështetës, dikon edhe përsëritë surën, Bakara pej filimit e deri në fund, pa pas nevoj me qenë Kuranin. Në fund, nëse je kanë me dyshe dikon, a ke thonë me fë, apo me vë, mësë rasisht e ke përzi një shkryn, atëherë qenë Kuranin, edhe e vërdetën, edhe ja bëni shenjë atë, që hire në anshme, mos me panë kabin. E kështu me radhë, deri sa të mësojsh Kur'anin krejt. Edhe kur të mësojsh krejt Kur'anin, normal ka metoda që është me përsërit. E prej metoda vash që normal, ai që mësojnë ka një faqe, pastaj e më përsërit për shambull ka 5 faqe. Edhe normal kur thëjmë nesër me mësu një faqe dhe me përsërit 20 herë, pastaj nesër men qatë faqe, dhe më thonë, do të me përsërit për shambull 10 herë, edhe me vardhu me lidh me faqen tjetër e kështu me radhë deri sa të bëhet një gjoz. Kur të bëhet një gjoz, atëherë komplet gjuzin duhet me thonë para hoxhës. Edhe me bëhet test, dhe me thonë cik-cak me bëhet me pytje. Pastaj me gjuzin e radhës deri sa të bëhen 5 gjuza. Pastaj 5 gjuza duhet me thonë krejt para hoxhës. Nëse dojna me mësu Kur'anin që rëdohet, nëse zdojna me pas problem, nëse dojna me thonë namaz, nëse dojna me pas matlet kur të fillojna me përsërit, është që kjo metod, për neve është thujsa absurde për dikon dikon. Thëtë qyshbe, unë e 5 gjuza mi përsërit në dita, hej, unë e mi ledzu, nuk moj e lemu mi përsërit. Po ti du të me pas ambicjet larta, dëhet mësë mi u shkuz kësaj rrugë, mësë mi u shkuz asë njëherë, edhe nëse vazhdan, si në basu zimeve të hoqës, bidh një la, qysh kanë arrit atë nëzonsat që kanë qenë para neve, edhe ata kanë qenë shqiptarë, edhe kanë mësu Kur'anin që të formë, kime mësu edhe ti. Edhe qysh ka pos, ka pos për nëzansëve tonë që edhe gjuza, pra mrena ditës i ka përsërit, jo 5, po 10. Edhe është konë shumë nërmale, edhe ka pështu, as nuk ka vdek uni, as nuk i ka rot ligë, as nuk u met keshë në rejtet sociale, po ka vazhdu jetën edhe i lumë tërë. Vlezër dashur musliman, nëse mirëmi me Kur'an ka prej vezveseve cilat
neve vjen shejtani dhe na i bën, thot prej tyre, se ti Kur'anin po mundohesh me mësu, a edhe po shtirësh me majt tani, a edhe po shtirësh me përsërit, ti ki me pas dënim, pastaj nëse e harën, e kështu me radhë. Përgjigja për ta, është e ngjashme me ibadet të tjera. Se shumë prej njerëzve pritojnë edhe namazin si namaz me fillu për shkak të kësaj çytje që ja bën shejtani. Thotë, qysh po don me fillu ti namazin? Tash nesër mas nesër me bën me lëna ti çfarë gjunoje është? Qysh po don ti me shkon haç? Kur të kthehesh pi haçë nuk u zën me bë asnjë gjunah më. Ne e dim vëllazër se dhe më thonë ai cili shkon haç për shembull. Raja fi beiti hi ke jo me waledet ho ummu, kthehet në shtëpinë e ti si kurse ta ketë lindur nona ti. Mirë po, a i duhet mundohet që mësë bëjt gjunoha, po dhe nëse bën gjunoha, a i pendohet dhe ato i fshihen. Po dhe kur ani është kësisoj, ti ka mundësin që ndërkohë, ka mundësin që harën t'i shka nga kur ani. Mirë po, me përsëritje, kthehet aja. Edhe, ne ke mundësi me bëjt gjunoha nëse qëllimisht e lajna Kur'anin anësh. Edhe ato hiq pa kanë lexuese, hiq pa kanë hafizat Kur'anit. Nëse Kur'anin e lajm anësh, ajeti kuranor në surën Furqan thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po ankohet te Zoti dhe po thot: "O qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura." O Zot, po thot, populli jam e kanë lanë Kur'anin në anash. Qëllimi është këtu që nuk përfilet Kur'ani, rregullat që dalin nga Kur'ani nuk po përfilen. Po, kanë thonë dietarët, hynë këtu në këtë ajet edhe ata të cilët Kur'anin nuk e lexojnë heq. Nuk e mësojnë përmendur shkor. Nuk përsëritin heq. E kanë lanë anash. Atëherë kjo ankesë do të jetë për ne. Edhe ndërsa hadithet cilat flasin për lansin e Kur'anit, për leximin e Kur'anit, për mos përsëritjen, shumica tyre janë të dobta dhe nuk argumentohen me to. Mirë po, neve nja mjafton vëllezër kjo puna që madhe që bëhet, e në fund mu harru, e në fund mu lan anash. Pra dine vëllezër se është një rrugë e gjatë me sfida, me sprova, 2 vjeçare, 3 vjeçare, po jena në gjendje me mësu lloj-lloj gjuhe programuse, për këta programirat që janë, edhe lloj-lloj mësimi jena në gjendje me mësu, nërsa librin e Zotit që Allahu Gjeleshanu e ka zbrit për muslimant, për neve pra, ligj për gjithë njerëzimin, edhe ka tregime për ata që kanë qenë para neve, edhe ata cilët vinë pas neve, është uzus për xhennet edhe mbrojtës nga xhehenemi, nuk po jena në gjendje me mësu. Kena mu pyt, vëllezër dashur, mos harroni, se për këto nimete që Allahu Gjeleshanuhu ua ka dhanë, e nuk jeni të shfrytzu, qëtë kena mu pyt. Allahu Gjeleshanuhu në surën e të kathur ka thanë, ua le tus elun në jau me idhin ani naim, gjithsesi keni mu pyt, për çdo nimet që keni. A e ki hoxhën? Po. A e ki Kur'anin? Po. A e ki xhamin? Po. Kur ki? Po, sa dush se kur ki kohë për internet, për rrjetet sociale, ki kohë edhe për Kur'an. Atëherë, për çka nuk e mësën? Me marrë dajo këne mi re? Jo, se këna derë si jonë është për të rritun. Na fëmijët, nëse ka nevoja dhe ja ngrehëm veshtë, mirë po, jena duke folë për të rritur cilët e marrin Kur'anin e mësojnë duke ja ditë rëndësin. E kur t'ja dinë rëndësin, atëherë, ajo rëndësia, ajo vlera e madhe që ka Kur'ani që falëm më herët, nëse ka, sa të pak ka debërtu një hajet, një hadith, në zemrën tane, atëherë, ti duhet me marrë seriozisht edhe me fillu, prej sot me mësu Kur'an, heq me lëmë për nesër, prej sotit. Në vëllezër dashur,
më të lartën dhe më të shtrejtën e kena gjennetin. E dim se kjo dynja është kalimtare, është sot për nesër. Dhe e dim se më shumë ti çka na intereson është mungritësa më lart në dynja dhe në ahiret, por në ahiret ajo është më e dashura për ju, për neve dhe më e dashura te Allahu. E përmes Kur'anit kena mundësi më ngrit. Allahu në shumë ajete, në shumë hadithe e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ata të cilët mirën me Kur'an do t'i ngrit Allahu shumë. Yerfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ka thon Allahu do t'i ngrit ata të cilët besojnë në Allahun fuqiplot dhe mirën me dije, e mësojnë dijen, e mësojnë Kur'anin, do t'i ngrit ata në pjedestale të larta. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe që disa prej tyre i dinë edhe ju, thot për vlerën e madhe dhe sa lart do të ngriten ata të cilët mirën me Kur'an. Yuqalu li sahibil Qur'an iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka 'inda akhir ayatin taqra'uha. I thuhet atina që është shoqërusi Kur'anit. Këtu po ndalmi pak. Shoqërusi Kur'anit. A quhet shoqërusi Kur'anit ai i cili një herë në javë një xhumë lexon surën Kehf për shembull? A quhet shoqërus i vet shok i yt i cili një herë në javë e qelë telefonën e thua, qabane, kumete, qushje, selamu aleikum, apo shok i yti i ngusht aji cili, është aji cili, për gjithë dhe të thirë, si që është mëngjes, a je i lirë, dalë me pim kaj kafe. Pas taj gjatë ditës, apet pa u taku me të nuk bëhat njëherë. Pas taj mra me para se mra me flajtë, qush ka ljova anë i këne, dhe më thonë, apet njësh me të. A i quhë shëqrus i yti, nërsa shëqruësi Kur'anit duhet me kanë edhe ma i afert, a i cili nuk e lënë Kur'anën nas njëherë. Ju kali në sahibin Kur'an i kra u arteki, i thuët atina, ledzus të Kur'anit, shëqruësi të Kur'anit, ledza edhe ngritu. Sa do të ngritësh? Do të ledzash Kur'an edhe atë ajetin e fundit sa ke arrit që ato do të mbetësh. Nëse gjatë jetës tonë sot i ka dhënë Zoti ymër, ke arrit me mësu inna ataina kel kauthara kul wallahu ahad, të njëjtën kemi me çata, çato kemi mëri. Nëse ti ke avancu, i ke mësu dhe surët e fundit, ato ki me mëri, ato ki venin të në gjennet. E dim që gjenneti nuk është i njëjtë, nuk është i barabartë. Nëse ke arrit me mësu edhe gjuzin amme, atëherë do t'jesh bara me ata cilët kanë mësu gjuzin amme. Nëse ke arrit me fashtu me mësu 5 gjuza, edhe gjuza, e më shumë, atëherë do t'jesh me ata. Pra sa më shumë që mësën, aq më shumë ngritësh. Dhe ato jetë hadithet cilat flasim për që do t'ngritëm janë shumë, por për tyre është edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë إن الله تعالى يرفع بهذا الكتاب أقوام ويضع به آخرين. مدبرتيت الله سبحانه وتعالى دو تنجريد دي سانيرز مكت قرآن ذا دو تي بشتري دو تي أول مكت قرآن دي سانيرز برا ستلي دو تابيوت فيتن سا دو تيم براتولة دو تنجريد مكت قرآن أبو دو تي أول edhe Allahu na rujt për atyre të cilët Allahu do t'i përshtroj për mes këti Kur'ani. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një hadith tjetër po thot iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafian li ashabi. Lexoni Kur'anin se me të vërtet Kur'ani do të jetë shfaqji për ata të cilët e lexojnë Kur'anin. Allahu Gjeleshanu po flet për ata cilët e lexojnë Kur'anin, tashti na interesan për shembull neve jeta në këtë dynja. Po thojmë hoxh, pe dim ato shpërblimet që ka përgatitur Allahu Gjeleshanu në xhennet,
për ata lexues të Kuranit, po për këtë dynjë, po edhe për këtë dynjë ka përgatitur Allahu xhaleshanu po thot: "Men amila amalan salihan falahu ose min ayat tjetër po thot: "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati." Këtë libër e kena zbritë të bërë qetëshëm, që ta meditoj njerëzit ato. Waljet edhe këra ullul elbab, edhe që ta përkujtojnë ata cilët kanë mendje. Kanë thonë djetarët bërë qetëshëm, është për qëllim këtu i bërë qetëshëm në gjdo se, në gjdo sferë. Në gjdo sen është i bërë qetëshëm, është i bërë qetëshëm Kur'ani në kohë, është i bereqetshëm në familje, është i bereqetshëm në dije që e merë të përgjithshme, është i bereqetshëm në çdo sferë të jetës. Pra, është e garantuar dhe është e provuar dhe pra ata cilët kanë qenë para neve, prej përvojave tyre që shumë prej njerëzve jetojnë vetëm me mësimin e nxënësve, Kur'an për shemb. Mirë po jetojnë sikur se gjithë tjerë cilët punojnë dhe kanë rroga tjera, këj jetën mas mikri. Sepse Allahu Gjeleshanuhu ja ka lecu ato, edhe ka përmen Allahu që për ata cilët e largojnë për libre zotit, o men arroda anë dhikri, fe inë lehu ma ishet e ndënke, ata cilët largojnë për kujtimit tim, dhe për kujtimi ma i mirë është Kur'ani, atëherë më të vërtet për ta është përgatitur një jetë e zëmt. Kanë thënë dietart është fjala edhe për këtë dynjë. Wa nahshuhu yawm al-qiyamati a'ma, edhe do t'i ringjallëm ata, domethënë të verbër. Ndërsa ata cilët bojnë punë të hajrit edhe mirën me Kur'an dhe puna më e mirë e hajrit është mësimi i Kur'anit, ka thonë Allahu ma ishet në tajibe, hajet në tajibe, një jet të mirë, të bukur, të lumëtur, do më thonë, duke si që e cekëm fillim që mas provave, mas fidave, mas rrugës gjatë, sigurisht që është fundi, është khita muhumisk, është fundi i lumëtur, ku Allahu Gjeleshanhu ja ka mundësua ti të mësoj Kur'anin, edhe është në gjendje me bo hatme në namaz, është një gjendje me imësu tjertë Kur'an ashtu si që duhet, dhe sigurisht se lefi të parë tonë kanë thonë 20 vjetë kena bo gjuhët dhe mund për me falë namaz nate. 20 vjetë lanëzien mundu, jo 2 vjetë e 3, por 20 vjetë. Pastaj mas 20 vjetë e në knaqë edhe 20 vjetë tjera. Nëse nalim edhe shikojmë çdo vepër e vllazni, është me mund. Nëse do në agjeru të hanë tajte, duhet shumë me luftu me nefsin, me shejtanin. Atë ha, a mos të ha. Atë agjeraj, a mos të agjeraj. Pastaj, lidhjet fare fisnore. Nuk shkoj te ai, sa ai nuk më ka ardhur mu, edhe unë nuk i shkoj atij. Nërsa e dim fort mirë se lidhjet fare fisnore nuk janë ashtu. Respektin dhe i prinderve, nuk e respektoj prindin, sepse nuk e kam të zoom, a i fol fjarë të randa, a i bën vej pra kështu cilat nuk kom pëlqenë mu, e kështu me radhë, pra duhet shumë me bosa obër, nëse dojnë a me arrit. Njëjtë dhe ashtë edhe Kur'ani. Kur të mësojsh, Kur'ani më pastaj, ki me po që ki më knaqë, mirë po deri sa të vesh atë, dinë vlezër se kretë o gjëllarë cilit kanë qenë edhe para me e këto, edhe ata që i njeni edhe ata që nuk i njeni. Kanë kalu në për rrugë shumë të vështira. Shpesh her kanë betë pa pare, shpesh her kanë betë pa ushqim të mjaftushëm, pa rruba të mjaftushme. Kanë esë në për kohë të vështira, kanë kalu në për temperaturat tullëta e në temperaturat larta, kanë esë në kampë, vetëm e vetëm që të shkoj të hoxha, të i thëmë faqet, të shkojnë gjami, të imësoj faqet, të këthena të përsëriti, të dënoj vetën nëse nuk e kumësu sot një faqe, e kështu më ratë. Por në fond, nërma që shpërbimi është shumë i madhë, ashtu si që e përmendëm.
Për fund, do t'i cekim disa nga regullat ose pikat që duhet të jeti pajisur lexuesi Kur'anit. Pra duhet fillimisht që ta ketë njetin e pastërt. Para se me fillu, duhet me pas njetin e pastërt që me mësu Kur'anin vetëm për hir të Allahut. Jo, li ju kal anhu alim, për mi thanë tjerë se kjo është dietar. Kjo është në ne. Pastaj duhet ta pastrojmë zemrën ton nga smundjet e liga, nga veset e këqija, në formë, në mënyrë që ta kemë të mundshme me mësu Kur'anin, se nëse ki smundjet zemrës, nuk ka mundësi me i Kur'ani në zemrë. Allahu thëtë me gjallë, Allahu lira gjërimin kalbeni fi gjofi. Nuk ka mundësi, Allahu nuk e ka kriju asnjë njeri me dy zemra. Ose e ki Kur'anin në zemrë, ose e ki muzikën, edhe pun të këqia tjera. E largën Kur'anin, e shtin muzikën. E largën muzikën, e shtin Kur'anin. E kështu mëra. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thëtë, si që dini hadithin gjithë, e lajnë në filë gjesedi mudha, i dha saluhat saluhal gjesedu kullu hua i dha fesed dhe fesedel, gjesedu kullu e la u hil kalb, më dë vërtet në trupin e njerit është një cop mishi e cila, nëse ajo është në regull, atëher krejt trupi është në regull, nëse ajo nuk është në regull, atëher krejt trupi nuk është në regull. Pastaj duhet jetë modest me mësusin Allahi, dhe duhet jetë modest me dijen që mësan. Duhet nxënësi tjetë modest me mësusin, sepse mësusi nga një herë ka mundësi me konë maj ri se sa nxënësi. Ka mundësi karakteri ti është doket më i thjeshtë se sa nxënësit. Ajo shaksia, ajo të më thonë natyria e cila është e hoxhës dhe nxënësit. Pastaj dijen që e merë, ti ka mundësi me konë ngotëshëm, në fillimet e tua thu, jo, në du me mësu gjana tjera, gjana matë dobishme për mu, ndërsa hoxha ka pra po për ty një mësim caktu, ma atëherë dihet duhet t'ju përmbohas qasajna dhe t'i eshë shumë modest ndaj saj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhe me këto ka thonë, ta'allamu l'ilm, wa ta'allamu l'ilmi sakina wal waqar, wa tawadhu liman tu'allimuna minhu. Ta'allimuna minhu. Ka thonë, mësën e dijen, edhe mësën e përmes dijen, përmes dijes qëtësien edhe përkushtimin ndaj saj, sepse edhe bonu të modest ndaj ati cilit ju mësën juve. Duhet të shikojmë drejt mësusit, edhe ato me shikimin që kjo është i pregaditur, jo me shikimin se ku me dita e ka mira, për nuk e ka mirë, nështë ta ka tjerë ma mirë se aj. Pastaj nuk guzojna me bo me gisht drejt ti, nuk guzojna me bo me sy, nuk guzojna me fol në prezencën e ti me njëni tjetërën, nuk guzojna me përgoju dikon, duhet ma respektu me gjlisën e ti, dersën e ti. Pastaj nuk i drejtohet hoxhës me atë mendimin se hoxhë, unë e kam dëgju një hoxhë tjetër, i cili e ka një mendim tjetër, apo në kundërshtim me atë mendimin tënd. Pastaj, është e udhës që lexuesi Kur'anit, apo nxënësi Kur'anit tjetë në kohën e rinis, kur ai është i ri dhe është në gjendje me mësu Kur'anin. E ka shëndetin mirë, e ka kohën, nuk ka shumë gale, është më i lirë, edhe jo në moshë shtyrë edhe të ketë sëmundje të ndryshme. Normal, ka për jashtime. Pastaj, duhet të mësosh të një hoxhi cili është i pregaditur, se nëse hoxha nuk është i pregaditur, atëherë nxënësi del edhe më i papregaditur. Pra sot, ka hoxhallar të mjaftueshëm, dhe lexues të Kur'anit, hafizat Kur'anit të mjaftueshëm. Ti duhet më mësu të ai hoxh i cili është i pregatit. Nuk kam nevojë ti më mësu të nxënësi hoxhës, apo të një shok yti. Shoku nihmon ty vetëm i përsëri gjanat, ndërsa mi mësu gjanat e reja, i mësën për mes hoxhës. Edhe nëse hoxha nuk është i përgatit, vjen keq për ata cilët do të me i prejkë këtë rast. Në tregti, është një regull që thuhet, le të bio me le të mlik. Nuk ki mundësi me shita ato që nuk e ki.
Ato që ti nuk e posedon, nuk i mundësi me shit. Dhe njëjtë është edhe për hoxhën, nëse hoxha nuk e ka mësuar Kur'anin përmesh, nuk ka mundësi tjerët me i mësua ata përmesh. Po nëse nuk e ka shqiptimin mirë, leximin mirë, nuk ka metodologji, nuk din çu shmja u bë Kur'anin dashur, atëherë nuk ka mundësi që edhe ata nxënësa me mësu Kur'anin. Dhe për fund, këshilla e sahabiut Abdullah ibn Mas'udi, dhe me këtë po e përmbyllim, ku i thët se, a i thët, Abdullah ibn Mas'udi, se hafizi Kur'anit duhet të dalohet bëj tjerve. A dhe ashtu e vërtet është. Duhet të dalohet natën, kur njerëzit tjerë flejnë, a i duhet të zgjohet dhe të falë namaz, ta përsërit Kur'anin, natën. Ditën duhet të dalohet kur njerëzit tjerë hajnë, ai duhet me kona gjerushum se barkun e plot nuk ka mundësi me mbush edhe mendjen e plot. Pra duhet me lan pak barkun thot për me mësu Kur'anin. Pastaj, kur njerëzit krejt janë tuk e kesh, janë të shfremnum, ai duhet të dalohet me atë qëndrimin e ti, me atë qëtsin e ti. Kur njerëzit krejt janë duke bogi bet, ai duhet të dalohet me qëndrimin e ti, duhet të ndalohet me reagimin e ti. Edhe kur njerëzit miren me gjanat kota normal që ai duhet të ndalohet që të jetë të miret me gjanat dobishme. E lusim Allahun fuqi plot që neve të na mundësoj të gjithë ta mësojmë këtë Kur'an e ta përsërisim këtë Kur'an e të punojmë këtë Kur'an e me mësimet që na jep këtë Kur'an edhe ta pasojmë të hakun si hak të vërtetën si të vërtet edhe ta mësojmë të pavërtetën si të pavërtet edhe të largohem prej saj. Allahu e di si është mas miri, na i bëni halal për zgjatin edhe për gjithë të sen tjetër. Kullu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minin min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim.